Saktë dhe mendojtë këto afrimi dhe moja, nga kodra Lebetenit, bjeshka, ndërtimet të reja, vilat, kush janë këto vila në Firaj, si do të shkohen, si do të duket Firaja e ardhme, Firaja në 100 vjetë të ardhme, cila pika, çka ka të meta Firaja, Firaja një nga pikat më të këqija që ka ujitin, ujitin me incizimet në për Firaj, incizimet janë në Firaj se me GoPro është nalë dhe kështu e maj me dorë, dhe më ndo që këm rrugës e Kadrushit, do rrugë e Kadrushit, ja, rrugë e Kadrushit do t'jetë, do të shkojmë ka të këtu, dhe kjo që është pa punim, nuk e punoj dhe e maj me dorë. Gjithçka inteligenca ime që kam aftësi mendoj dhe ta mbaj dhe me dorë dhe pa shtak që e të është. Tash afrohemi shkollës, shkollës dhe kaloj nga shkolla. Nuk do të ndalem këtu, për mirë po do ta kalomi, ka, kalimi ka shkolla. Nuk do të flas për shkolla, shkolla është diçka e hershme ime që është e përkërkueshme dhe që mendohet që të jem gjithmonë. Pak tjetra, pak ku janë këto shtëpia, këto vazhdojmë këto seline PDK-s, rruga, Kadrushit, mi shtëpinë Osmanit, të më Osmanit e shoh një biznesmen dhe një shok i vjetër, po, imi, të ka shtëpia dhe shifën rrugë të shemën, pa Shullani. Gjithçka me vjeshtën. Shkojmë nga vorret, do të jetë të jenë vorret e Firajt, se për Firaja ka tri par vorre, të janë vorret që të më të ndahet të poshta dhe të epa dhe vorret të xhamia e vjetër. Domethënë kjo është Firaja që ka tri vende të varrezave, të ndahet sipas lagjeve. Dhe kështu e përfundojnë incizim. Pra vazhdojmë rrugën anej kënej sjella, si thujmë sjella në pikne të vazhdimi të tjera që s'kam bërë këtu, ka shkojmë tash të shkojmë rrugës Kasan, Kasan dhe vorret. Këtu më kanë hup shumë gjona, kjo më ka hup shumë, të më thonë një shtag ti gjos më cvaj, të më thonë të shumë i Lubetinit. Ngjitja shumë e mirë e saktë që e përcjelli drejt Lubetinit dhe kjo një rrugë shumë e mirë, këtu kemi nga Hasanajt. Hasanajt dhe kjo e përcjelli malin e Lubetinit rruga. Si ma telefoni me dorë, krejt me dorë. Alo, ka dalë, këtu ka dalë. Këtu ec ma ka dalë, që është për ka dalë, shkëm. Të më thonë një lëvizje e kerrit e ngadalshme, të më thonë që unë jam ka një ashjap, kur jam shofer, stop, stop, ka dalë, ka dalë, ka rregulla. Çdo punë ka rregulla veta, edhe jo do të mundoheni të kuptoni që janë rregullat e fotografisë, që janë rregullat e incizimit, do të thonë, çka mund të kuptojmë, si mund të fotografojmë Lubetenin, pa të pak, nalo. Të më thonë tash matë telefoni shumë, një ka dhe plane që ka fillu plani, kum ju kum thonë një të drejt, plani djeshëm me koçaka, plani sotëm me koçaka, plani me koçaka nuk ka perspektivë të zhvillimit të Firajës. A, kjo është që është. Ja. Hasan di patëm anej, kryesisht i përqendruar jam në Lubetenin, Si duket Lubeteni, çka ka, do të shkoj, s'do të shkoj. Njëri nga musafirët që ka qenë këtu nga Gjakova, Prishtinës, më thonë ka maruar diçka krejt të tjetër. Shkojmë nga rruga e Çipit, Çipin e kam shok të vjetër dhe pak ma nej do të shkojmë ka rruga, që të them, mendojmë me Hysenit, Hysenin, që e kemi këtu komandantin që i kam thonë, pa, janë pak a shumë, që sot mos u frigoni se nuk jam me kumona, as me muzikë do t'jem, do ta lë me zhurmën e kerrit lartë, pra i afrohem, ja, ja shpia e Hysenit, komandantit që kam. Dhe kështu vazhdojmë të poshtë. Gjithçka Firaj, gjithçka e bukur, gjithçka e mirë. Pra sokaki ose rruga e Shaban Islamit, dhe më të shkoj nga unë dhe shkoj nga shtëpia ime, nga shtëpia ime nuk di se të quhet, dhe kështu afrohem gjithçka. Edhe ajo që diron, dëshiron dikush me ni të jetë kryetari i katonit, si më të më konë me ni kryetari i katonit Kazani? Ka dëshira, ka mendimi, jam njeri i drejtë, për çfarë i drejtë jam unë? Po dhe unë jam i drejtë, si litarin në thes, Minir është i drejtë, a? Po shumë i drejtë, dhe unë Minir me shti në thes të ma, nuk e drejtoni. Gjithçka e re, gjithçka e bukur, tash vazhdojmë në shpijat e ndërtimit të që janë të sakve, gjithçka edhe Korçë, edhe Korçë, edhe Bashajt, po edhe i ka përcaj Bashajt, i ka përcaj, hajde të poshtë, hajde të poshtë, gjithçka të poshtë, gjithçka përpjetë, u trenova, s'u trenova, hajde të, hajde të, e që ta. Gjithçka ka gjona pozitive, edhe në politikë, edhe në mendim, edhe në komunë, kudo qoftë, jem e i besueshëm që nga sot me nesër duhet jemi pozitiv, patjetër. Firaja është e krijuar një Hollywood, a doni a s'doni jo, thoni që thoni, unë prapë mbetem mendimit tim, Firaja është një Hollywood i ardhmërisë sonë dhe arenat e futbollit e pa më tjerë që do të kemi Banushin kaloj dhe i përshëndes. Pasi që ka ra shi ka ujë ma mirë, mendoj po ka ujë pa rezerva. Po ka ujë pa, që që thënë pa rezervë, jo, po ujë pa redukime, të më pak në momente. Hektar, të me thëmë fshati.